Lideria e Frontit Nacional, Marine Le Pen, nuk do të mbështes as Nicolas Sarkozy dhe as François Hollande në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale që do të mbahet të dielën në Francë. Le Pen deklaroi se do të hedhë një fletë votimi të paplotësuar në kuti. Deklarata e saj erdhi gjatë një takimi në Paris, gjatë të cilit ajo u bëri thirrje mbështetësve të bëjnë atë që u thot ndërgjegja. Të dielën do të hedhë një fletë bosh në kuti. Unë kam bërë zgjedhjen time, secili prej jush do të bëjë të tijën, u tha ajo pjesëmarrësve. Në raundin e parë të zgjedhjeve Le Pen fitoi 6.5 milion vota ose 17.9% të votave. Ajo vlerësoi fushatën elektorale të Frontit Nacional, që sipas saj preku shpirtin e francezëve. Ne, tha Le Pen, jemi shndërruar në qendrën e gravitetit të politikës franceze. Një projekt i madh emancipimi ka nisur dhe asgjë nuk do të jetë më si më parë. Duke folur për presidentin Sarkozy, Le Pen deklaroi se politikat e tij kanë qenë në kontradikt me veprimet e ndërmarra gjatë mandatit 5-vjeçar dhe ai nuk ka qenë në gjendje të ishte president i Francës. Sondazhet e fundit tregojnë se kandidati socialist François Hollande kryeson me 10% të votave ndaj rivalit Sarkozy.